na e kishim një lajm se disa trupa të kforit janë duke shkuar atje afër kufinit, në atë pjesë dikon, dhe na shkum me keremin që ti përcjellni ato trupa se ku do të vendosen. Unë kujtohet 2-3 kilometra para Krivenikit, na pam disa forca, mund duket si kanë qenë forca të kforit polake në atë pjesë, duke u largue. Neve na duke interesant pse po largohen. Por është me rëndësi se kjo ishte komplet në teritorin e Kosovës. Ishte dikun 3-4, se edhe Kriveniku është 3-4 kilometra ma larg është se kufiri. Pra ndaj e pam të sigur të shkojmë, pse jena në teritorit të Kosovës. Dhe kur u afrum në fshat, në Krivenik, në qendër të fshatit, është umlidhen banort. E fshatit dulin kur na pan, aty si u afrum, dhe me një moment fshatart u afrum, keremi ishte duke vozit, kuptohet, e ndalën veturën, unë isha anash në anë e djathë me kamerë, dhe një fshatar tha para 10-15 minuta, tha ka ra një bombë, tha këtu në fshatë. Mu mërë të qudia, din, bombë me ra në anën e Kosovës, në Kosovë luft nuk ishe, më kujtohet si sot, i qova sytë naltë dhe pas në distancën prej 200 metrave e pas këforin Amerikan me një pozit duke kontrolua fshatin. E atë moment, une kërë më tha kë fshatari se ka ra, thashtë lutem, am të regon ku ka ra, ajo bombë, se deshta ta filmoj. Dhe une mora, u afru një djalosh tha që une do të dërgoj, e mora kamerën, u largova nga, dola nga vetura, i bona një 4-5 hapa, them, dhe në atë moment ra unije vetëm një pluhën shumë i fort, si u që dhe një kërsim shumë e madhe. Edhe aty, do më thonë, ra bomba. U afrova të vetura duke bërtit kerem, do më thonë producentin, se a i met në vetur të alargon veturën prej atina pozicioni ku në alum, dhe në atë moment pash njerës duke bërtit, pash tret të plagosën aty vetëm gjak dhe keremin e gjeta në vetur. E kapa shpejt plagosën ishte prej veturës, kërkova ndim për fshatarve ndoj vetur se ajo ku ka ra, ajo bom kështë ra afer veturës dhe vetura nuk ishë gjendje të vozitet, e kapa ndorë e një fshatar, ndihme në parë që ma dha me një vetur, hypa me keremin duke mbajt keremin në medur dhe të largohen prej aty të japin dihmen e par keremit. Ton kohën keremit nuk ishte me vedije, ton kohën i folsha keremit dhe deri te checkpointi par, si i thojnë, të endalova, ta ma murin, mja dhonë dihmen e par këfori dhe prej aty të mu me largun dhe mande e kanë që në përbën stilum duket apo në hante e lezit, mja dhoni ndime, ma di për bën stil dhe duke që rrugës. Asë një ushtar të UÇK-s nuk këm pa. Vetëmi të sen që këm pa, aty jënë forcat e këforit, thash një 150 metra distanca nga aty. Jo, askush, kur nuk këm pas thirje për të dhonë dëshmin time parandoj trupit gjykus apo hetus, kur s'këm pas. Po një e them, vetëm vërtetën se shka këm pa aty. Dhe më thonë, këm pa vetëm njërë civil dhe këm pa ushtartë Amerikan të këforit cilin kanë qenë në distancë thashnja 150 metra nga une.